Kokofes mbylli udhëtimin e ti të tetë, një edicion tepër të bukur, me plot emocione, shfaqe nga më të ndryshmet, arriti të triumfonte, teatri kombëtar, me shfaqen Ferma e Kafshëve, regji të Driada Dervishit, e cila është palur dhe regjisorja më e mirë e këti festivali. Në një mbrëmje gala, mes konkurimit e emocionesh, juria ka bërë ndarjen e çmimeve. Ferma e Kafshëve, me regji të Driada Dervishit, ka rëmbyer dy çmime, atë të regjisë dhe shfaqjes më të mirë. Regjisorja Dervishi u shpreh se për ta nuk ka qenë lehtë të vini në skenë këtë vepër, kjo për shkak të temës që trajton. Por mes të tjerash, ajo nënguroi të shfaqte emocionet e marrjes së trofeve. Është vërtet një moment shumë emocionues për mua, sigurisht të qeni të regjizore e teatrit kombëtar në këtë projekt ishte një përgjegjësi shumë e madhe, e di që angazhimi të gjithë stafit të teatrit kombëtar që kjo shfaqje të funksionon të ka qenë maksimal dhe unë shpresoj që t'ja kenë kthyer gjithë përçmërit pikërisht me këto dy çmime, jam shumë e lumtur që përveç këtyre dy çmimeve që do të thonë shumë për mua, do të thonë shumë besoj edhe për të gjithë trupën e aktorëve që kanë punuar. Unë jam shumë e kënaqur që në Koko Fest edhe tre aktorë të mit, nëse mund t'i quaj kështu, janë vlerësuar me çmime. Teatri është një fuqi, ka një pushtet shumë të madh, ka këtë skenë dhe ka një publik i cili e ndjek dhe mendoj që ky është digniteti i teatrit për të rikthyer pikërisht seriozitetin, provokimin dhe për t'i treguar diçka nga e përditshmja, duke shpresuar që të gjithë reflektojnë dhe nesër të mendojnë. Gentian Zenelaj mori çmimin aktori më i mirë protagonist. Mes emocionesh u shpreh se për të ka qenë një nga shfaqjet më të bukura që ka luajtur dhe se ndihet i vlerësuar nga juria për çmimin e dhënë. Kam luajtur shumë komedi, po për mua kjo ishte një komedi shumë e veçantë sepse është një komedi e cila siç u pa dhe nga reagimet e publikut përcjell jo vetëm humor, por përcjell edhe mesazhe shumë të forta personale për gjithë ata që e dëgjojnë. Kur arti provokon, inspiron, emocionon, ja ka arritur në maksimalisht qëllimin e tij. Dhe për mua marrja e çmimit me këtë komedi është vlerësim dyfish. Jam shumë i lumtur dhe jam i lumtur që ekzistojnë festivale të tilla, sepse ma besoni për ne artistët kanë qenë dy vite të tmerrshme, po të jesh larg publikut është një nga vuajtjet më të mëdha që mund të ketë një artist. Drejtoria e Qendrës së Artit dhe Kulturës Zamira Akita u shpreh se për post vështirësive arriti të mbyllej me sukses edhe ky festival. Patëm gati 10 çmime, u vlerësuan artistët më të mirë, siç e morët vesh dhe shfaqja më mirë u shpallajoi Teatrit Kombëtar të Tiranës, Ferma e Kafshëve. Unë ndjehem shumë mirë që publiku e ndoqi me ëndje. Sigurisht u përpoqem shumë që të ruajmë të gjitha rregullat, siç dhe e pat. Kaloi shumë mirë, shfaqjet ishin njëra me bukur se tjetra, edhe juris ju desh që të mendoj për ta bërë këtë vlerësim. Por kështu është Koko Festi, ka fitues, ka edhe të tjerë që nuk quhen humbës, por që nuk arrin të marrin trofet. Çmimet janë një dhe do të shkojnë vetëm tek një artist apo artiste. Natën e fundit në konkurim ka qenë trupa e teatrit Metropol me shfaqjen Einsteini dhe Picasso një kafe në Paris, e cila është ndjekur nga publiku, i cili edhe këtë herë e kishte mbushur sallën plot. Në Koko Fest morën pjesë 7 trupa teatrore. Me çmime u vlerësuan gjithashtu Kristian Koroveshi, Guri Koço, Mirushka Bashi, Loredana Gjeçi, Luiza Xhuvani, Hervin Culi, Donald Shehi.